Fatikisht efektet anësore janë dytë një më tepër në akumulim, pra ne jemi duke i mbledhur shqetësimet e pacientëve, jo vetëm për ato pasojat akute të cilët i pam direkt pas marrjes së vaksinës AstraZeneca, dhe nëse mbani mend gjatë pandemisë, pra në mesin e saj patëm një stopim të dhënit të një vaksine të caktuar të AstraZeneca, e cila në një mënyrë masive shkaktoi tromboza në tru, tromboza të këmbëve, dhe komplikacione të ndryshme të rrezikshme, duke bërë që kjo varivaksi që quheshi ishte vaksina e cila u stopua komplet. Por, disa variantet të tjera të AstraZeneca-s të kësaj firme vazhduan që të jepen, dhe këto u dhanë kryesisht mbi moshën 60 vjeçare. Patjetër që në Shqipëri dhe në Kosovë u dhanë edhe tek personeli mjekësor, tek mësuesit, pra shumë kategori, po i quajmë protagonistësh të rëndësishëm të shoqërisë shqiptare, u vaksinua me AstraZeneca, dhe gjithmonë pyetja bëhet: a kanë pasoja këto persona tani më që e kanë marrë para 2 vjetësh AstraZeneca? Mund të themi që pasojat akute, ato që janë më të rrezikshme dhe vdekjeprurse, nuk mund të shfaqen më, sepse ato paraqiten direkt pas marrjes së vaksinës, deri në 3 ditë ose deri në 1 javë maksimalisht pas vaksinimit. Ato të cilat neve tani jemi duke mbledhur si shqetësime janë pasojat afatgjata, të cilat janë kryesisht në spektrin e çrregullimeve të trurit në formën e angsti, depresionit, kemi çrregullime neurologjike të nervave, shumë pacientë referojnë dhe për një lodhje kronike e cila nuk arrim që ta lokalizojmë ose ta shpjegojmë me sëmundje të tjera ose me mungesa të ndryshme që mund të ketë pacienti në vitamina ose në anemi të tjera. Pra janë shumë simptoma të cilat ndonjëherë janë shumë lokale dhe me të vërtetë të vërtetueshme me anë të analizave të gjakut, sikundër kemi edhe shumë shqetësime të tjera të cilat janë të përgjithshme dhe vage, mund ta quajmë, dhe kanë vështirësitë e tyre para gjykatës si të vërtetohen nëse vjen me të vërtetë nga AstraZeneca ose jo.